Festivali ndërkombëtar i filmit që Qelte Diele në Dark në qytetin bregdetar të Durrësit, edicionin e tij të tretë. Në një ekran gjigant në amfiteatrin Romak të qytetit dhe në teatrin Aleksandër Moisiu, festivali paraqet 17 filma të produksioneve më të fundit evropiane dhe ballkanike. 10 prej tyre janë të seksionit parë dhe konkurrojnë për gladiatorin në art dhe vijnë nga Franca, Spanja, Austria, Belgjika, Holanda, Hungaria dhe Serbia. Ndërsa në seksionin e dytë të filmit ballkanik janë paraqitur 7 filma me regjisor dhe producent nga vendet e Ballkanit dhe me bashkëprodhime të ndryshme evropiane. Seksionet qendrore, asaj që garohet për filmin në mas 35 mm, është seksioni evropian, ku garojnë 10 tituj nga më të mirët e Europës, të cilët janë tituj që sjellin me tematikën që ato të tjerët kanë parë në ne. Do sjellin edhe provokacion, le të themi, dhe seksioni i Ballkanit që do të luftojë dhe do të garojë 7 tituj të ndër më të mirët në këtë periudhë nga janari 2019 deri tashmë, do të garojnë për më të mirin e Ballkanit. Kjo është gara e trofeut të madh e gladiatorit amfiteatrit. Për herë të parë në këtë festival është hapur si vjet edhe një seksion i veçantë për filmat e studentëve shqiptar me metrazh të shkurtër, kur 10 prej tyre kanë rastin që të shfaqin talentin e vet. Risia është që ne vim me një kinema më shumë në Durrës. Nga teatri Moisiu, amfiteatri i lashtë, kemi dhe një shfaqje në atë që është Pallati i Rinis, ku do të jetë gara për të ri. Realizohet një seksion vetëm për studentët e akademive shqipfolse, të cilët do të garojnë, por jo për gladiator në art, do të garojnë për një aset tjetër të historisë së këtij qyteti për bukuroshën e Durrësit. Drejtoresha e festivalit Anila Varfi thotë se në krye të veprimtarive është nderimi për artistët e njohur shqiptar Bekim Femiu, Dimitër Gjuvani dhe Agim Qiriaqi. Festivali ndan një seri tituj që nga gladiatori art, çmim i karrierës, regjisori më i mirë, aktori dhe aktoria më e mirë. Të vetë pjesëmarrja e emrave të mëdhej të kinemas internacionale që kanë që kemi nderin të garojnë në Durrës tregojnë që në një farë mënyrë ja kemi arritur në seriozitetin e kërkimit të titujve. Ja kemi arritur që Durrësin ta kthejmë në një festival që ka, le të themi, atë që është objeksionin për të sjellë më të mirën në këto realizime. Dhe ç'është ajo që do të cilën si eksperiencë ndërto, do të thotë eksperienca dhe qetësia në mënyrën se si organizohet, në mënyrën se si janë shtuar ato që përbëjnë seksionet dhe përbëjnë shtyllat e një festivali. Një tjetër pjesë interesante e këtij festivali janë edhe filmat që kanë subjekte shqiptare, si filmi Dosja K nga Belgjika dhe filmi Besa, një bashkëprodhim i 5 shteteve: Serbi, Sloveni, Francë, Hungari dhe Kroaci. Është shumë interesante mënyra se si të tjerët kanë vrejtur në ne, duke ndaluar tek Belgu që sjell Dosjen K për Shqipërinë, Besa që vjen nga rajoni nga Srdan Karanović, një realizim që ndoshta duhet lënë për të parë se çfarë sjell për ne, apo i pari Bajraku, që vjen një dokumentar, sepse ne kemi dhe një seksion tjetër të themeluar në këtë edicion që i shtohet trupit të Durrës Film Festival, seksioni dokumentarit internacional. Gjatë një jave, Durrësi do të jetë mbushur me regjisor, aktor, producent dhe spektator nga gjithë Evropa dhe Ballkani. Krahas konkurrimit të festivalit, takimet të tilla janë shpesh raste për të projektuar midis tyre bashkëpunime të reja në fushën e filmit. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Durrës.